ju nuk do të arrini dot 70 mandate, por do kishit nevojë për mandatet e një partie të tretë që mund të ishte LSI-a. Do të ishit, a mund të mendoheni sërish një koalicion mes jush dhe LSI-s pas zgjedhjeve? Ne nuk dojmë në zgjedhje për 70. Por sigurisht çdo opsion do të jetë i hapur për koalicion. Edhe me LSI-n. Besoj që kjo do të jetë pjesë e diskutimeve poshtëzgjedhore, nëse do jemi në kushtet që thatë ju. Por në çdo rast do të mbetem fjalës parë që ne nuk hymë në zgjedhje për 70 vende, hymë në zgjedhje për fituar. Nga pikpamja strukturore, besoj që jemi në kushtet që si ka pasur asnjë parti politike në Shqipëri. Do të thotë zotrojmë një shumicë të qartë në parlament, po këto e kanë pas dhe tjerë, por kemi një pushtet lokal totalisht në duarët e Partisë Socialiste, po duhet ta them edhe një herë fjalin jo për fajin ton. Jam dakord, por kjo kushtet, do të thotë që ju jep më shumë vota kjo realitet? Absolutisht. Domethënë na garanton një dysheme, një dysheme goxhat stabilizuar. Pastaj mbi dyshemen, që është shumë e nevojshme ta them, mbi dyshe çfarë do vi mbi dyshemen, ajo do të përcaktojë rezultatin fundor të zgjedhjeve dhe atë se çfarë ne do të arrim pas zgjedhjeve. Mendoj që ka shumë rëndësi, por i rikthehem, ne dyshemen e kemi goxhat konsoliduar. Pra, synimi është 70 mandate, por një pyetje kam... Nuk thash që kemi synim 70 mandate, nuk do hym për të marrë 70 mandate, do hym për të marrë më shumë se sa 70 mandate.